këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Në momentin e parë që ndihemi keq, zgjidhja e menjëhershme është marrja antibiotikëve dhe ilaçeve, edhe pse dimë që shkaktojnë efekt anësore. Madje disa prindër ju japin fëmijëve të tyre antibiotikë pa u konsultuar fare me mjekun. Një studim i ri nga një ekip shkencëtarësh nga Universiteti i Colorados dhe Pennsylvania në SHBA ka zbuluar se dhënia e antibiotikëve tek fëmijët që nuk kanë mbushur akoma 2 vjeç rrit rrezikun që ata të bëhen obez kur të rritin. Sipas Dr. Frank, ky studim nuk do të thotë se antibiotikët nuk duhet të përdore kur janë të nevojshëm, por duhet të ndërgjegjësojmë mjekët, si ashtu edhe prindrit, që të mendohen 2 herë para se të përdorin antibiotikët tek foshnjat. Shkencëtarët kryen një studim të gjatë në Britani për të parë nëse ka lidhje midis përdorimit të antibiotikëve para moshës 2 vjeç dhe obezitetit pas moshës 4 vjeç. Ata zbuluan se fëmijët që merrnin antibiotik ishin 25% rrezikuar të bëheshin obez kur të riteshin. Përveç obezitetit, antibiotikët i japin edhe shumë efekte anësore, të cilat përbëjnë një nga 10 shkaqet kryesore të sëmundjeve dhe vdekshmërisë në botë. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.